Filmasi, fita e gruat. Kjo fest meriton të festohet nga junona dhe mota. Dhe për këtë ka menduar bar restaurant të gjithi në Kosmash, i cili organizon për junona dhe mota. Me Filmasi, ora 12, muzik të përqedhur nga DJ Mërmirë, me ushqim dhe pije palimit. Bileta kushton 12.000 lekë të vjetra për person, për prenotime. Mund të kontaktoni në celular 067-222-76-77. Bar restoran të gjini në Kosmaq. Ju uron gëzuar të i të marsi dhe ju fëton të festoni me ne.